bashkimin europian. Për Partinë Demokratike, rruga europiane dhe euroatlantike e Shqipërisë është e pakthyeshme dhe e patjetërsueshme. Ne kishim besimin e qytetarëve dhe drejtonim Shqipërinë kur morëm ftesën për të anëtarësuar në NATO dhe më pas përfundua me sukses procesin e anëtarësimit të Shqipërisë në NATO dhe zotimi im para jush është që ne do të anëtarësojmë Shqipërinë si anëtare të drejta me të drejtat plota në Bashkimin Evropian. Ky udhtim sot është më i etik se kurrë më parë. Dhe për ne 25 prilli nuk është thjesht një garë elektorale, por është dhe një udhkryq në cilin do të vendoset nëse Shqipëria do të çojë deri në fund rrugtimin e saj europian, do të arrijë destinacionin e saj europian, apo do të mbetet vend numërosi që ka mbetur këto 8 vite, akoma më keq do të kthehet prapa. Prandaj, për Partinë Demokratike, për mua personalisht dhe për gjithë koalicionin tonë, ne do të bëjmë gjithçka me mish dhe me shpirt, jo thjesht për të fituar zgjedhjet, por për të çuar përpara rrugtimin europian të Shqipërisë. Dhe në këtë aspekt, pavarësisht nga bindjet politike, apo qëndrimet, apo kontributet tuaja në këto 10, 20, 30 vite, si përfaqësues të organizatave jo qeveritare, të institucioneve, të instituteve, të ndryshme, me kontribut të jashtëzakonshëm rrugtimin europian të Shqipërisë, ju konsideroj dhe ju konsiderojmë se na ka mbledhur këtu domosdoshmëria për të bërë të pamundurën të mundur. Them të pamundurën sepse për 8 vite vendi ka mbetur në vend numëro. E dim fare mirë se 8 vite më parë e nisëm rrugtimin me 3 kushte, ndërsa sot nga 3 kjo qeveri dhe ky kryeministër i ka çuar në 15 kushte. Për shkak politikave të kësaj qeverie dhe të këtij kryeministri, shqiptarët po humbin fonde, fermerët po humbin financime, studentët po humbin mundësi, teknologjia e informacionit, inovacioni dhe në tërësi sipërmarrja shqiptare po kështu po humb oportunitete të jashtëzakonshme që mund të ishin përfituar nëse qeveria aktuale dhe kryeministri aktual nuk do ta kishte mbajtur Shqipërinë në vend numëro. Që në fakt po ta përkthesh me çfarë ka ndodhur me vendet e tjera të rajonit do të thotë që kemi ecur prapa. Jo vetëm kaq, por kapacitetet e Shqipërisë në këto vite për të përdorur fondet e vëna në bashkëpunim janë jashtëzakonisht të ulta. Ju e dini, por është koha ta ndajmë edhe me ata që nuk e dinë. Shqipëria ka marrë nga Bashkimi Evropian, apo Bashkimi Evropian i ka akorduar Shqipërisë 450 milion euro në këto 8 vite, edhe aty, fjala bie, një projekt infrastrukturor që mund ndërtohej me fondet e Bashkimit Evropian dhe bashkëpunim me Bashkimin Evropian, sigurisht sipas procedurave, kritereve, standardeve të Bashkimit Evropian, kjo qeveri ka preferuar të përdor fonde të buxhetit shtetit, apo të huazuara me procedurat brendshme, gjithmonë të kritikuara për mungesë transparence, pothuajse për herë pa konkurrencë, apo me konkurrencë fiktive, pothuajse për herë të fituara në kulmet e kostove, pra në afër çmimit limit, dhe me preventiva të fryrë nga një herë edhe për te kostove të ndërtimit në Bashkimin Evropian. Ju të gjithë e kuptoni se për çfarë bëhet fjalë. Mes mundësis për të përfituar qindra milion euro të dhëna nga taksa pagusit europian për mes bashkimit europian, por destinimit tyre me transparentë, me konkurencë në përfitim të qytetarëve shqiptarë, kjo qeveri ka zgjedhur ato fonde t'i parkoj, t'i lënë me njanë, shpesh herë t'i djeg, dhe me fondet e taksa pagusve shqiptarë të krye procedurat dyshimta të cilat as nuk sillin efektet dëshiruara, dhe as nuk kryen nevojat bazike për cilat janë dizenjuar, por përfundojnë si afera korruptive dhe këtë e shohim nga shifrat rekord të kontrollit lartë shtetit që në 8 vite të kësaj qeverisje, në 7 vite faktikisht, ka shënuar shifrën më rekord të shpërdorimeve në 30 vite të tranzicionit shqiptar, 7.2 miliard euro. Pra, këtu kemi të bëjmë një shpërfillje totale
jo thjesht të interesit për ta futur Shqipëri në BE, për ta avancuar në rrugën e BE, drejt BE-s, po një shpërfillje totale dhe gjelënje pasdore të interesave elementare të shqiptarve, vetëm për hir të interesave personale apo të një grushti njerëzish që përfaqësojnë sot qeverisjen e vendit dhe ortakët ekonomik të kësaj qeverisje. Le ta nis me një angazhim para jush. Angazhimi im është që brenda 6 muajve të parë ne do të bëjmë realitet konferencën ndërqeveritare dhe do të nisim realisht procesin e negociatave për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Përmes kësaj do të nisim një kapitull të ri dhe të frytshëm, i cili do të ketë përfundim antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Këtë do të arrijmë përmes planeve që kemi bërë dhe zbatimit këtyre planeve. Ne kemi punuar me ekspertët më të mirë të Shqipërisë, një pjesë prej cilëve kemi sot këtu në këtë sallë, një pjesë e shoh në komunikimin në Zoom. Kemi punuar me institute të partive tona si Motra, por jo vetëm, edhe të Bashkimit Evropian. Dhe kemi hartuar bashkë me ta një udhërfys plotësisht zbatueshëm që nis nga dita parë e qeverisjes tonë dhe që jep fund ngjecjes 8 vjeçare me këtë kryeministër. Një udhërfys i cili jo vetëm zbaton dhe çon Shqipërinë përpara në rrugën e integrimit evropian, por jep zgjidhje problematikës më të akumuluar të këtyre 8 viteve që është dobësimi ekonomik dhe shpunësimi. Për ne, për Partinë Demokratike, për mua, Shqipëria Europiane fillon me mirë qeverisjen, me qeverisjen e mirë. Zbatimi do të jetë fjala kyçe e reformave të Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Demokracia vjen përmes votës lirë. Demokracia vjen përmes zbatimit të ligjit. Demokracia vjen përmes shkëputjes së lidhjeve të krimit me qeverisjen në çdo nivel. Respektimi, mbrojtja, promovimi i drejtave të njeriut, siguria e pronës, një ekonomi e fortë dhe ndërtimi i institucioneve funksionale dhe llogaridhënëse do të jenë shtyllat kyç të cilat do të bëjnë të mundur përparimin e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Unë dhe Partia Demokratike vim nga një trashëgimi bindëse në zbatimin e reformave që kanë sjell ndryshime rrënjësore dhe që kanë lënë gjurmë të prekshme për qytetarët shqiptarë. Liberalizimi i vizave, heqja e vizave, ishte rezultat i merituar i reformave transformuese. Mos harroni, në 2 vjet e gjysmë u përmbushën 150 kushte që lidheshin me fushat kyç: siguria, liria, drejtësia dhe drejtat themelore. Menaxhimi integruar i kufive, sistemet digjitale, regjistri unik dhe i digitalizuar i gjendjes civile, prodhimi dhe shpërndarja dokumenteve biometrike të sigurta, që janë ato që kanë akoma shqiptarët. Akoma të paktën 800.000 shqiptarë kanë të njëjtat dokumente biometrike të lëshuara në vitin 2009 në një kohë rekord. Goditja e vendosur dhe me rezultate ndaj korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe rikthimi shpresë plot, jo si të deportuar, i shumë shqiptarëve në vendin e tyre nga emigracioni. Në fakt, kontrasti është i qartë me atë që ka ndodhur këto 8 vite. Shqipëria këto 8 vite ka ngecur në vend. Dhe në fakt, ka ngecur në vend është një shprehje, do thoja, e zbutur, sepse të gjithë e dimë që Shqipëria sot kryeson listën e vendeve që kërkojnë strehim në Europë, bashkë me Sirinë, Irakun dhe Afganistanin. Ky është rezultat i bjerjes besimit të një shumicë dërmuese të qytetarëve shqiptar tek vendi i tyre. Kjo kërkon ndryshim dhe ne angazhohemi ta ndryshojmë këtë. Ndaj për ne 25 prilli nuk është thjesht një ditë përfitore e Partisë Demokratike dhe të koalicionit ton, por është një ditë përfitore e Shqipërisë, të shqiptarëve dhe të aspiratës ton europiane. Dhe është një ditë e merituar e llogaridhënies dhe e humbjes së dikujt që për 8 vite nuk arriti ta çonte dot këtë proces as një hap përpara. Për Shqipërinë Evropiane, përparësia kryesore pa diskutim mbetet plotësimi i kushteve të caktuara nga BE-ja. Injorimi këtyre kushteve çoi në shtimin e tyre. Plotësimi i tyre është i pashmangshëm, është detyra e parë. Ktu dua të veçoj disa hapa që u hodhën dhe disa tjera që u hodhën përgjysëm apo pastaj u zhbën. Reforma zgjedhore. Ne u angazhuam, Partia Demokratike u angazhua bashkë me
antarët e koalicionit tonë për reformimin e kodit zgjedhor sipas rekomandimeve të OSBE Odirit dhe bëm çdo përpjekje për dakordsi konsensuale. Ju garantoj se ne do të bëjmë çdo përpjekje që zgjedhjet e 25 prillit të jenë të lira, të ndershme dhe të shprehin vullnetin e lirë të zgjedhësve. Do të mbrojmë votën nga çdo përpjekje kriminale për deformimin e saj. Dhe do të sjellim një kulturë të re politike në Shqipëri përmes qeverisjes së përgjegjshme dhe llogaridhënëse. Reforma në drejtësi. Po mbush vitin e 5, së shpejti do të mbushë vitin e 5 që nga miratimet kushtetuese. Partia Demokratike dhe unë angazhohemi të mbajmë duart larg nga sistemi i ri i drejtësisë, por të ofrojmë të gjithë mbështetjen financiare dhe logjistike për të përparuar me shpejtësi deri në funksionimin e plot të gjithë institucioneve të reja të drejtësisë. Sistemi i drejtësisë do të pastrohet një herë e mirë nga gjithë ata që e njollosin, duke përdorur jo dy, por vetëm një standard përmes zbatimit të ligjit dhe të kushtetutës. Ne do të promovojmë një sistem që garanton drejtësi dhe që ka besimin e qytetarëve se funksionon si i tillë, si një sistem drejtësie që nuk i mbron, por i ndushkon zyrtarët e korruptuar dhe krimin organizuar. Një sistem i pakapur nga politika, nga oligarkia apo nga krimi. Ne do të bashkëpunojmë ngushtë me të gjithë partnerët strategjik të investuar në këtë proces që Partia Demokratike dhe unë e konsiderojmë jetik për Shqipërinë. Do të mirpresim pa diskutim kontributin e shoqërisë civile dhe do të bëjmë çdo përpjekje që është në dorën tonë për t'i dhënë fund pandëshkueshmërisë në vend. Lufta kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Pa të, asgjë nuk mund të ecë përpara në këtë vend. Ndaj, goditje e fortë dhe e prerë në çdo nivel, veçanërisht nivelet më të larta, është objektivi ynë parsor në luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. Ne do të çojmë para drejtësisë të gjithë individët e lidhur me krimin. Përparësi absolute do të jetë lufta kundër trafiqeve të paligjshme dhe pandëshkueshmëria e të gjithë palëve të përfshira, qoftë nga ana e krimit organizuar, qoftë nga ana atyre që mundësuan përmes shkatrimit institucioneve apo akoma më keq vënies institucioneve të ligjit zbatimit në funksion të trafiqeve të paligjshme, do të marrë fund. Procedurat korruptive të PPP-ve, prokurimeve publike, monopoleve, po kështu përmes strukturës së posaçme, agjësisë së posaçme për luftën kundër korrupsionit, do të merren të gjitha në shqyrtim, do të hetohen dhe do të denoncohen tek organet e drejtësisë në mënyrë që drejtësia të bëjë punën e saj për çdo aferë që u ka marrë shqiptarëve miliona, dhjetra miliona, të cilat mund të ishin përdorur dhe nuk u përdorën edhe në ditët më të vështira, siç ishin ato të pandemisë apo të tërmetit. Ne do të japim frymarrje të re biznesit dhe sipërmarrjes lirë dhe do angazhohemi për asgjësimin e çdo monopoli dhe të gjithë monopoleve që kanë asfiksuar ekonominë falë aferave korruptive. Unifikimi, liberalizimi dhe digitalizimi i shërbimeve është platforma apo janë instrumentat që do të pamundsojnë korrupsionin dhe do të godasin ku është e mundur diskrecionin korruptiv të zyrtarëve. Skemat e pastrimit parave do të goditen veçanërisht përmes zbatimit më të rrept ligjit dhe do të mbyllim çdo dritare mundësie për të parë Shqipërinë si parajs të paras së krimit, për cilin edhe zhvillimet e fundit flasin qartë. Për këtë ne do të bashkëpunojmë ngushtë me partnerët ndërkombëtar dhe do të kthejmë besimin e munguar tek institucionet shqiptare. Përmes bashkëpunimit me organizatat ndërkombëtare, ne do të çojmë përpara një tjetër prioritet absolut që është brain gain, në mënyrë që administrata e vendit të ketë mundësinë të tërheqë talentin e jashtëzakonshëm të rinisë shqiptare dhe të ekselencave shqiptare që sot janë braktisur, janë lënë në mëshirë të fatit, apo përbëjnë krenari në ato shoqëri ku vlerësohen dhe janë në fakt krenari dhe për ne, kur i shohim nga jashtë, po janë dhe faqa e zezë e një shteti që nuk arrin dot të thithë potencialet tilla të jashtëzakonshme dhe paradoksalisht njerëzit për cilët ka më shumë nevojë i përzën nga vendi. Shqiptarët duhet ta dinë se sot Shqipëria është e fundit në rajon për kapacitetet e tërheqjes dhe përdorimit fondeve të bashkimit evropian rajon.
është e pa falshme që këtu jemi edhe prapa Kosovës, e cila ka vetëm dy dekada e pak që ka dalë nga lufta, e cila ka vetëm një dekada e pak që është shpallur e pavarur. Shumë më poshtë se Maqedonia e Veriut. E njëjta situatë është edhe me projektet e procesit të Berlinit. Jemi në vend fundit për projektet që kalojnë nëpër Shqipëri, vetëm dhe vetëm sepse administrata aktuale nuk është në gjendje apo nuk ka vullnetin të hartojë projekte strategjike për zhvillimin e Shqipërisë. Ju e dini se ndihma e Bashkimit Evropian për Shqipërinë vjen edhe përmes mbështetjes direkte buxhetore, por është shumë poshtë potencialit të saj për arsyen e thjeshtë, sepse besueshmëria për menaxhimin e financave publike nga kjo qeveri është në kuotat më të ulta të mundshme, në kuotat rekord më të ulta të mundshme në 30 vite pluralizëm. Një rol kyç në integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, në bindjen time më të thellë personale, politike si kryetari i Partisë Demokratike dhe të Partisë Demokratike të koalicionit ton, ka dhe do të vazhdoj të ketë shoqëria civile. Jo thjesht si mbikëqyrëse dhe raportuese, por si partnere. Për çdo fush, do të ndërtohet një listë profilizuar e gjithë aktorëve me peshë, aktorëve real të shoqërisë civile, sipas ekspertizës, të cilët do të jenë pjesë e pandashme e procesit. Shqipëria nuk e ka luksin ta humbasë të potencial. Realisht, Shqipëria nuk mund bëjë përpara pa përdorur këtë potencial. Po kështu, në parlament ne do të nxisim një tjetër frymë, frymën e bashkëpunimit gjithëpërfshirës, dhe do të synojmë me të gjitha format dhe mënyrat konsensusin për çdo çështje që qëndron përtej politikës partijake në lidhje me integrimin evropian të vendit. Ju kujtoj se jam kryetari i parë i opozitës, që në fjalimin tim të parë si kryetar i opozitës, para grupit parlamentar, në javët e parë të shtatorit 2013, ofrova bashkëpunimin pa kushte, e theksoj pa kushte, për çdo çështje që lidhej me integrimin evropian të vendit. Ne do të bashkëpunoj me komunitetet e biznesit, në veçanti, si përmarjes produse, turizmit, fermerve, duke ju krijuar mundësin të njohin dhe si funksionon konkurenca e tregut evropian. Kjo është jetike për sot dhe për nesër. Rëndësi po kaq të madhe ka bashkëpunimi me institucionet akademike, duke synuar jo thjesht një përfshirje më të madhe, por dy fishimin e përfshirjes së këtyre institucioneve në programet e Bashkimit Evropian. Paralelisht me këto përpjekje, vëmendja absolute do të ketë koordinimi shpejt, efikaz dhe transparent me Bashkimin Evropian për menaxhimin e pandemisë dhe pasojave të tërmetit. Bashkimi Evropian i ofroi Shqipërisë 115 milion euro për tërmetin. Sot e Tirana shkon derm-derm me qerasje apo qoka për parat që jo ai, por Bashkimi Evropian ju adhuroj shqiptarëve në vend që të sqaroj deri më një se si dhe se me kë i ka përdorur këto para. Ndërkohë, media investigative ka zbuluar se përfitues të fondeve për tërmetin janë të dyshurit e zakonshëm, njerëz të lidhur drejt për drejt me rrethin më të ngushtë të kryeministrit dhe qeverisë. Që nga marsi, Bashkimi Evropian i ofroi Shqipërisë 50 milion euro ndihmë për përballimin e pandemisë, si për pajisje mjekësore, ashtu dhe për mbështetje ekonomike. Asnjë transparencë për qytetarët për menaxhimin e këtyre parave. Vetëm tendera sekret, kontrata klienteliste që do të thotë tregti me jetën e njerëzve të smur. 50 milion euro ka ofruar Bashkimi Evropian për përgatitjen e infrastrukturës vaksinimit për Shqipërinë dhe 70 milion të tjera ju janë vënë dispozicion të gjitha vendeve të Ballkanit për blerjen e vaksinave nga vendet anëtare të BE-s. Asnjë fjalë për planin e domosdoshëm të vaksinimit, vetëm shfaqje qesharake tek kulla me stadium, duke vaksinuar atje vetëm për shfaqje disa njerëz. E gjithë bota kryen vaksinimin pranë qendrave shëndetësore, ndërsa kryeministri aktual e kthen në sport kombëtar dhe e bën në stadium për një grush njerëzish, sepse ndonëse
procesi i vaksinimit ka patur problemeve të vetë kudo, nuk ka vend të jetë përballur me problematikë më të madhe se sa Shqipëria. Shfaqja gjithçka, puna asgjë. Pra në total bëhet fjalë për më shumë se 230 milion euro në mbështetje financiare të ofruara nga Bashkimi Evropian Shqipërisë gjatë krizës Covidit për rimëkëmjen ekonomike dhe për mbështetjen sociale dhe zero transparencë nga Edi Rama. Me këtë rast shpreh falënderimi për Bashkimin Evropian si donatori më i madh në vend për mbështetjen e jashtëzakonshme që jep Shqipërisë dhe zotohem para qytetarëve shqiptar se me qeverisjen e ardhshme do të bëj transparent çdo qindark që dhurohet nga Bashkimi Evropian dhe nga taksa paguesit Evropian, çdo qindark dhe çdo lek dhe çdo euro që shpenzohet për Shqipërinë Evropiane. Qeveria ime përmes një platforme të dedikuar do të komunikoj drejt për drejt me donatorët dhe me qytetarët, ku gjithë se cili do të gjurmoj ku, sa dhe si shpenzohen parat dhe më rëndësishmja si e përmirësojnë ato standardin e jetesës së qytetarit shqiptar. Në fund, por jo nga rëndësia në këtë proces, ne do të mbështetemi tek delegacioni Bashkimit Evropian Tiranë, tek Komisioni Evropian, tek Parlamenti Evropian dhe tek gjithë vendet anëtare. Gjatë gjithë tyre viteve, Shqipëria ka gëzuar një përkrahje të palëkundur nga të gjitha vendet anëtare të Bashkimit Evropian, por po ashtu në rrugtimin evropian ka gëzuar një përkrahje të palëkundur në çdo etapë dhe për çdo aspekt nga Partia Demokratike dhe unë si kryetari i saj. Do të ishte pandershme mos veçoja kënaqësinë dhe nderin e një marrëdhënie të privilegjuar me familjen tonë politike, Partinë Popullore Europiane, në veçanti me Partinë si motër të kancelares Merkel, CDU-CSU, që na ka ofruar një mbështetje të plotë e gjithanshme përfshirë për programin tonë qeverisës. Natyrisht situata aktuale, ajo që po përjetojnë sot njerëzit, është thellësisht tragjike, na trishton, na prek personalisht, pak para se të vija këtu, më është dashur të ngushëlloj tre familje që kanë humbur njerëz të tyre të dashur. Dhe kjo është një situatë që na prek gjithëve, viktimat që kanë humbur jetën e tyre, të tjerët që po vuajnë nga korona, dhe mbi të gjitha njerëzit në tërësi, pacientët dhe familjet e tyre që po vuajnë neglizhencën totale të kësaj qeverie. Është në emër të këtyre njerëzve që duhet vazhdojmë betejën dhe luftën. Çdo shqiptar duhet të kenë mundësinë të ofrojë fëmijëve të vet të ardhmen që meritojnë. Pavarësisht nga emri, mbiemri, origjina gjeografike apo statusi social dhe ekonomik. Sot kjo duket si një sfidë e madhe dhe e fortë. Por nuk do të harrojmë se dhe ne jemi një racë e fortë. Shqiptarët janë të fortë. Kemi mbijetuar dhe kemi ditur të fitojmë betejë në dukje po kaq të vështira edhe më të vështira. Është e vërtet. Këto 8 vite e kanë çuar vendin në buzë të humnerës. Këto 8 vite i kanë bërë shumicën dërmuese të shqiptarëve të ndihen më të pashpresë se asnjëherë në 30 vite. Por tani ka ardhur momenti që të bëhemi të gjithë bashkë dhe të luftojmë për të ardhmen e vendit, të luftojmë për fëmijët tanë, të luftojmë për të ardhmen e fëmijëve tanë. Dhe në këtë pikë nuk kemi më thjesht shoqëri civile apo parti politike apo media apo biznes, jemi të gjithë luftëtarë për të ardhmen europiane të Shqipërisë. 25 prilli është dita ku kjo betejë mund, duhet dhe do të përmbyllet me fitoren e kësaj betejë. Është ky moment, dhe vetëm ky moment, i largimit të shkaktarit dhe të përgjegjësit që na ka lënë vend numëror, madje na ka lënë pas në raport me vendet e tjera për 8 vjet, që i jep jetë, energji, shpejtësi dhe thellësi aspiratës kombëtare dhe aspiratës individuale dhe familjare të çdo shqiptari. Të rimëkëmbim ekonominë. Të vazhdojmë rrugën që bashkë e përshkuam, bashkë të gjithë si shqiptar, të antarësimit Shqipërisë NATO, rrugën e integrimit evropian që garanton
investitor, është një proces i cili garanton investime, vende pune, pagat larta, rrugën e cila për me standarteve dhe mirë qeverisjes garanton përfitime edhe për prindrit tanë, për pensionistët. Pra, një rrugë e cila garanton mirëqenje për çdo familje. S'është asgjë abstrakte. Nuk është një